Landon, një entuziast amator i dronëve, lëshoi dronin e tij lart mbi një pyll të largët, duke pritur asgjë më shumë se sa disa pamje paqësore piktoreske. Por më pas, ndërsa kamera rrotullohej në përpem, ajo kapi diçka të qartë, nuk duhej të ishte aty. Pulsi i Landonit u përshpejtua ndërsa ai shihte ekranin. Apo e shihte vërtet këtë? Çfarë ishte ai vend? Ai e mbajti dronin duke fluturuar për disa minuta, duke u përpjekur të merrte këndin më të mirë. Më pas ngadalë filloi të ulte, duke shpresuar për një vështrim më të afërt. Por pikërisht, kur droni u afrua, ekrani filloi të turbullohej dhe pastaj papritmas u errësua. Ai ishte përplasur, mendoi Landoni, dhe ra në tokë i frustruar. Si mund të ndaloj thjesht kështu një dron që funksionon në mënyrë perfekte? Ai u hodhë në xhipin e tij. Kishte një ide të parafort se ku kishte rënë droni, megjithse jo saktësisht. Duke i mbajtur sytë të fiksuar në rrugë, ai drejtoi xhipin me kujdes nëpër terrenin dredha, zemra e tij ende rrihte fort. Pas një farë kohe diçka u shfaq në distancë, i bindur se kishte gjetur vendin nga pamjet, ai shtypi gazin pak më fort, por pikërisht, kur ai theu në përpem, ai shtypi frenat fort. Ky nuk ishte vendi i duhur, ai po shihte buzën e një humnere të thellë. Duke u përpjekur të qartësonte frymëmarrjen, Landoni ngadalë filloi të tërhiqte xhipin, më pas diçka i ra në sy, një lëndin anësh. Ai ndaloi përsëri dhe u kthye shpejt. Ky duhet të jetë, i tha vetes me besim në rritje. Ai doli nga xhipi dhe hyri në lëndin, syt hapur nga mosbesimi, por ajo frikë shpejt u kthye në shqetësim, kur në jetën e tij nuk e kishte imagjinuar se do të gjente këtë në mes të askundit. Format e çuditshme që pa nga droni nuk ishin shkëmbi apo rënoja. Ato ishin qindra kamion të braktisur, të gjithë ulur në heshtje. Ndërsa Landoni ngadalë hynte në labirinthin e kamionëve të braktisur, duke skanuar tokën për ndonjë shenjë të dronit të tij, ai nuk mund të ndalonte së pyeturi. Si përfunduan të gjithë këto kamion këtu? Më pas diçka e çuditshme i ra në sy, ndërsa ecte përgjatë rreshtit të automjeteve. Ai e vuri re se secili ishte i sigurt fort me zinxhir të trash metali. Diçka ishte e mbyllur brenda, dhe kushdo që e bëri këtë, kishte bërë përpjekje të mëdha për ta mbajtur të fshehur, ose të paktën ata u përpoqen. Kjo është kur Landoni e pa atë, dronin e tij të shtrirë disa metra larg. Ai u vërsul dhe mori atë. Kamera ishte thyer dhe trupi ishte i mbuluar me gërvishtje të thella. Ai e kishte në pronësi vetëm për 3 muaj. Duke parë rreth e rrotull skenës, ai kuptoi se dukej më shumë si një varrezë se sa çdo gjë tjetër. Vetëm rreshta dhe rreshta kamionësh të haruar. Më pas i erdhi në mendje. Ai mund të kishte ende një prerës bulonash në shtëpi në garazh. Nëse do ta gjente, ai mund të kthehej dhe të hapte një nga kamionët. Pa humbur kohë, Landoni u hodh në xhipin e tij, u kthye drejt në shtëpi dhe kërkoi nëpër magazinën e tij, ndërsa gjeti prerëset e vjetra të bulonave. Ai hodhi ato në pjesët e pasme të xhipit. Nesër do të zbulonte se çfarë po ndodhte vërtet këtu. Mëngjesin tjetër Landoni u zgjua me një përzierje të çuditshme nervash dhe vendosshmërie. Ai kapi një mëngjes të shpejtë, u fut në xhip dhe u kthye në pyll. Si u afrua në lëndin, pamja e fushës së mbushur me kamion u rishfaq, po aq e frikshme, po aq e heshtur. Landoni doli, prerëset e bulonave në dorë. Kamioni më i afërt ishte i ndryshkur dhe i vjetër, qartazi i paprekur prej vitesh. Ai e mbajti fort dhe shtrëngoi fort zinxhirin e parë. Me një kërcitje të fortë ai u kaput. Tani nuk kishte kthim pas. Një nga një ai hapi kamionët, secili ishte bosh, por jo pa shenja të asaj që dikur ishte aty. Mënyra se si ishin formuar brendësit, çfarëdo që kishte qenë brenda, ishte e vlefshme, ndoshta edhe rrezikshme. Kjo vetëm sa nxiti kuriozitetin e Landit. Më pas, në një nga kamionët diçka dukej e gabuar. Një detaj i vogël në mur i ra në sy. Ai u përkul dhe inspektoi me kujdes, duke gjetur përfundimisht një ndarje të fshehur të ndërtuar në rreshtimin. Brenda i zbuloi një pirk të vogël letrash të vjetra, të pluhurosura. Skajet ishin të konsumuara, shkrimi pothuajse i zbehur. Disa prej tyre dukeshin sikur ishin
shkruar në kod ose në një gjuhë të huaj që ai nuk e njihte. Sa më thellë që lexonte, aq më shumë ngatrohej. Dokumentet nuk shpjegonin shumë, ato thjesht ngriten më shumë pyetje. Landoni ul aty dhe duke shpletuar faqe pas faqe, duke u ndjerë sikur sapo kishte hyrë në diçka shumë më të madhe nga sa kishte imagjinuar. Çfarë mund të kishte qenë kaq serioze, kaq e rrezikshme, saqë dikush bëri të gjithë këtë përpjekje për ta mbajtur të varrosur? Jashtë vendit një zhurmë e mprejtë të theu heshtjen, duke e detyruar Landon të lëvizte. Zemra i rikte fort ndërsa ai sprintoi drejt xhipit të tij, letrat të shtrënguara fort në dorë. Pylli i cili ishte ndjerë si një vend mrekullie vetëm pak çaste më parë, tani ndihej si një kurth. Ai lëvizi shpejt, duke mos guxuar të shikonte prapa, duke u ndjerë sikur diçka ose dikush po e shikonte nga pak përtej pemëve. Kthyer në shtëpi, pulsi i Landonit u qetësua ngadalë, por mendja e tij ishte larg qetësisë. Çfarëdo që të ishte kjo, ai nuk mund ta injoronte më. Ai kishte nevojë për përgjigje. Ai kaloi orët e ardhshme duke gërbuar në arkiva ushtarake dhe dosje të deklasifikuara, duke u fokusuar në projektet e epokës së luftës së ftohtë. Për të siguruar informacionin më të saktë, Landoni vendosi të kontaktojë dikë që mund ta dinte vërtet. Një oficer i dalë në pension, dikush që njerëzit thoshin se kishte një uri të thella për misionet e vjetra të klasifikuara. Kur më në fund u takuan në një kafene të qetë, Landoni ul përballë burrit të moshuar, i vetëdijshëm se mund të ishte në prag të zbulimit të diçkaje që ishte varrosur për dekada. Oficeri i ndau pjesë dhe copëza për një projekt të klasifikuar asgjësimi, i mbështjell me fshehtësi të rëndë dhe i lidhur me urdhra të nivelit të lartë. Ndërsa e fliste, një dritërim i kaloi në shpinën e Landonit. Kamionët në fakt kishin qenë pjesë i diçkaje të vërtet, diçka e errët, por pamja e plot ishte ende në mënyrë frustruese e paqartë. Më pas oficeri tha diçka që mbeti një përmendje e paqartë e materialeve të rrezikshme. Ndërsa ishte përsëri nëpër labirintin e qetë të kamionëve, Landoni ndjeu një ndjenje më të thellë të qëllimit. Ai nuk ishte thjesht kurishtar më, ai kishte nevojë të dinte historinë e plotë. Ndërsa skanonte zonën më nga afër, diçka e pazakontë pranë tokës i ra në sy. Ai ul dhe filloi të fshihte tokën dhe gjethet. Nën të gjitha ishte një kontejner i varrosur, plotësisht i fshehur, sikur nuk ishte menduar kur të gjendej. Me ca përpjekje, Landoni arriti të hapte. Brenda ishin disa fuqi të vjetra, secila e shënuar qartë me simbole paralajmëruese radioaktive. Për një sekondë ai thjesht të shikoi duke mos e besuar plotësisht. Këto nuk ishin thjesht mbetje, por ndonjë projekt. Këto fuqi ishin pjesë e diçkaje të rrezikshme, diçka reale. Kjo pjesë e qetë dhe e haruar e pyllit kishte qenë dikur një vend hedhjeje për materiale të rrezikshme. Nuk ishte thjesht një varrezë kamionësh, ishte pjesë e një historie të fshehur. Kthyer në shtëpi, Landoni luftoi me atë që duhej të bënte më pas. Nëse do të dilte publikisht, mund të shkaktonte panik, ndoshta edhe të sillte probleme ligjore, por fshehja e saj nuk i dukej e drejtë. Njerëzit kishin të drejtë të dinin. Pas një mendimi të thellë, ai vendosi të kontaktojë një gazetar mjedisor të njohur për zbulimin e historive të ndjeshme. Ai hartoi një mesazh të qartë dhe të kujdesshëm, duke përfshirë gjithçka që kishte gjetur. Ai nuk po kërkonte vëmendje, ai thjesht donte që e vërteta të dilte atje. Kur historia u shfaq, ajo goditi si një val shoku. Media u hodh mbi të, njerëzit kërkonin përgjigje. Tituit vunë në dyshim se diçka e tillë mund të ishte fshehur për kaq shumë kohë. Qeveria u përgjigj shpejt, duke premtuar hetime të plota dhe llogaridhënie. Ekipe u dërguan në vend. Ekspertët shqyrtuan gjithçka duke zbuluar ngadalë se sa e madhe ishte kjo. Ndërsa gjithçka u shpalos, Landoni shikonte në heshtje, duke ndjerë peshën e të gjithë kësaj. Ajo, që kishte filluar si një fluturim i thjesht me dron, ishte kthyer në diçka shumë më të madhe. Dhe megjithse ai nuk priste kur të ishte ai që do ta zbulonte, ai e dinte se kjo histori kishte nevojë të thuaj.